Një konflikt mes dy personave rrezikoi të përshkallëzojë një krim në Sarandë. Sherri kishte nisur mes një 58 vjeçari që punonte si roje pranë një subjekti privat, I cili ishte konfliktuar me një 19 vjeçar. Debatet verbale mes tyre kishin përshkallëzuar në përplasje të dhunshme fizike, që të dy janë dërguar për mjekim në spitalin e Sarandës, ku është paraqitur edhe Klajdi Çakalli, banori I Tiranës. Ky I fundit ishte thirrur në ndihmë nga 58 vjeçari I përfshirë në konflikt me të riun. Policia thotë se mori informacion se Çakalli kishte shkuar në spitalin e Sarandës me pistoletë me vete, duke rritur rrezikun e përshkallëzimit të situatës brenda spitalit. Forcat Shqiponja kanë bëritur në kohë dhe vunë në pranga 37 vjeçarin, I cili kur vëreti praninë e bluve, ka hedhur armën e zjarrit dhe tentoi të largohet. Policia e Sarandës thotë se krahas 37 vjeçarit të arrestuar, ka vënë në hetim në gjendje të lirë edhe rojen 58 vjeçar për dëmtime me dashje ndaj të riut 19 vjeçar. Ndërkohë një 30 vjeçar është vënë në pranga në Shkodër për armbajtje. Drinard Kraja, sipas policisë, ishte denoncuar nga qytetarët, ndërsa nga kontrolli në banes, ju gjetën një kalashnikov, një pistoletë sportive dhe 80 fishek luftarak.